Ishtë sekretari i përgjithshemi Ministrisë e Financave, Arlin Gjokute, ka përfunduar në spital pas arrestimit më urdhër të prokurorisë. Në sancën gjyqësore për caktimin e masës, u paracitën vetëm dy zyrtar të tjerë. Ta akuzuar nga prokuroria për shpëdorin dhe tyre nuk i kursuen busqeshjet në salën e gjyqit. Brojcit Ligjor Genzi Gjokute, si edhe Sokola Zizaj, i kërkuan gjykatës për të njërë me aktet e dosjes. Sanca i rifiloj pas 30 minutash, dhe në fund, gjyqtarja Regina Melika vendosi arrest në burg për tret e deri në fund të hetimeve. Si pas prokurorit Ndini tavani, tre të akuzuarit kanë shkelur ligjin duke pranuar shpërblimin e lirë thanës me vlerën e 82 milion legve të reja nga të cilat 50 milion leg të reja të kaluar në logarinë e këti shteta si duke u trajtuar si pronar pa qenë me këtë status, si dhe duke ekzekutuar për her të dytë një vendim qytësor të ekzekutuar nga Ministria e Finansave në vitin 2015. Alban Rulli në rolin e përmbaruesit ka bërë i vlerësimin e dëmsh problemit për një pro në emër të thanës, edhe pse si ky i fundit nuk rezulton si zotërues pasi ajo u kthye ish pronarit në vitin 1995. Nga gushti i kaluar deri në tetor të, të vitit 2022, Ministria e Financave ka pranuar për të ekzekutuar titullin përmbarimor duke derdhur në llogari të thanës dhe motrës së tij shumën prej 48 milion lekësh të reja, ndërsa pjesa tjetër rreth 980 milion lekë të vjetra do të kalojë më vonë.